Përshëndetje, unë jam Ardet me mejtë dhe sa do të të regoj si të hopim një Viber. Klikoj mbi aplikacionin e instaluar Viber. Dhe këtu duhet të zgjedhim vendin dhe të jashtënojmë numrin në të cilën duhet të na vijë kodi për të aktivizuar Viberin. Në rastin tonë zgjedhim Monaco me kodin plus 377. Dhe numrin, të cilën në këtë numër duhet të vi kodi dhe pastaj të aktivizojmë Viberin. Këtu kërkohet që të shtosh edhe plus 377. Përveç numrit të shënuar, duhet të klikojmë edhe këtu. Okej. Dhe kodi do të vi pas pak. Por, në rastin tim, unë në të gjitha rastet, në qoftë se numri është në telefonin tuaj, dhe dëshiron që të hap po në atë numër Viberin, atëherë kodi do të vijë në telefonin tuaj dhe do të aktivizohet automatikisht, siç është në rastin tim që do të shohim pas pak. Si do të aktivizohet automatikisht, sepse numri është në telefonin tim, pikërisht në telefonin të cilin dëshiroj të hapë Viberin. Dhe kodi ynë ka ardhur. Pra, shënojmë kodin të cilin ka ardhur në numrin tonë. Dhe shënon. Kodi është 38, 74 dhe 80. Por kodet nuk janë të njëjta, sepse ndryshojnë. Shtypim Enter Viber. Dhe Viberi ynë është duke aktivizuar dhe do të hapet pas pak. Ja, pra.